hidhë dhe rikalibrimin që bëhet çdo vjet të servisimi arkave fiskale, që kushtar 100 euro. Dhe më thonë ty, nëse të mërin aja fati si biznes, që ke pas me servisu arkën fiskale, nuk i ke që mi a pagu ati 100 euro. Ashtë monopol që veç një kompani e ka në anën tjetër? Nuk e puna monopol, aty mund mi bëhë dhe 5 kompani me të njëtin prënor më ropa. Shpenzimi që e bën biznesi. Problemi është që ti poja pa mundësën biznesit me pagu të atim. E rekomandimi jotë është për qeveritashme? Do të me uheqë kjo haraq. Këtë haraq që ka vendosë Partia Demokratike e Kosovës, Lidhja Demokratike, s'ka guzu me hesë mandatin e vetë. Po të stigoj më ndërë e kuranë. Të arkat fiskale kemi heqë monopol, e kemi liberalizu tregun, karat dukshën qmimi i pajisive të arkat fiskale, të ka qeni gatshën projekti për... A e pagun për a biznesi a jo? Arkat fiskale, sot verin e arkave fiskale për qështje të fiskalizimit në gjdo pajisje elektronik. Nuk ndërhyna, të lutëm, arka ma e lirë fiskalja 350 euro. Mëndej, edhe të mbledhjat hyrav, prap kemi klientelizm edhe në të këdhe ndogana, ku bizneset caktume trajtohen pak ma mirë se dhe tjerë. Inspektori i shkon një kafe, një restorani, gjdo ditë nështë, ose gjdo dytë në ditë, edhe këqyrë edhe në i kupon fiskal që ja ka fryera, ja ka hekpi tavolinës e dënan për atë tavolinë. Kurse ka bizneset tjera ku inspektorët nuk duken kur, asë njëherë. Dhe më thonë, ka biznese këtu që kanë qindra mira euro qarkullime e nuk deklarojnë kur gjë. Qështë ndreqet që ajo, zëtë më rote? Po kjo ndreqet me depolitizim edhe të administratës tatimore. Qa mi bua ta që në aty, qështë mi hekës ata që janë të politizum? Ata mujnë muri aranxhu në përpozita ku nuk kanë, dhe më thonë, në byrokraci ku nuk kanë domosdë kontakt drejt për drejt me tatim pagusin. Dë, depolitizimi atë kës, tre? Kemi të bëjmë tash edhe të mënyra e shpenzimit të aty në tyrave që mbledhen. Zotri Homza e përmendi pak me populizm atë punën e pagave që aso dasht me aurit. Pagat normal që do të me aurit gjithve, tash jemi financiar gjithë këto. E thamë që pagat do të me aurit atë sa aritet produktiviteti, besoj pajtohemi këto. Në Kosovë nuk ka ndodhë kjo. Në Kosovë janë ble votat me paga para zgjedhjeve. Edhe gjithë... Me gjithë dim, ekonomist jemi, gjithë e dim që kur rritën shpenzimet rrjetë se nuk zvëglohën më ndi. Nuk në rezistenca atë i për e nalt. Ajo është mësot në ekonomi. Nuk e banë ato. Jo, në vetë parë mësot. Të ekonomisë që shpenzimet rrjetë se është shumë fështirë e që kjo është edhe problemi. Se kemi shku vazhdimisht, nuk në qeverit e në kalumën, kanë shku vazhdimisht të i rritë shpenzimet rrjetë se pa i rritë produktivitetin edhe pa i rritë tyrat me tempën e njëjtë. Edhe kjo tash në ka rezultu me mërina me një deficit bugjetor për 430 milion eurove. Ku? E ki bugjetin 2019. E qka kimi, e qka rekomandimi? Për cilën deficit po plasë? Deficiti bugjetor. Cilën deficit? A primorat përgjeshëm? Deficiti bugjetor. A primorat përgjeshëm? Termi ekonomik. Terminologia që shë përcaktor me leqë të mund është mjallon e mënin qysh dukshë. Në gjithë dim këto. Deficiti bugjetor të hyrat minus shpenzimet, se kjo është deficiti, të hyrat minus shpenzimet. Kallë primor. Hyrat minus shpenzimi është 430 milion euro. Me ligjin e pagav, kjo këmë e shku edhe ma tutje, dhe më thonë, se halon nuk e din si Ministri e Financav, sa do të kushtoj ligjin pagav, që e kanë mira tu. Më bre, për shkak se ti një ata njerë që janë tonë ma të zëtë se ti. Po, ka dalë vishpa. E dhe punë. Jo, jo, e din. Po tash, e majtëm një fa respekti, ta përfundoj dhe rinë fund. A e dini sa këmë e kushtu ligjin. Sa është që i komunjor për mujën 10 orë? A kini logarit? Po, shko pyti ata... Jo, për që të regon? Je, shikoti e kuran. Se nuk e kini logarit, të të problem, po je tash mësë... Po të respektojmë, jo, edhe po të respektojmë, po të respektojmë, jo, edhe entuziasmin të antri. Jo, s'ko të bëjmë entuziasm... Mos përdor fjallë trona, se shiko, ministrat e financave nuk janë kontabilista, po janë ministra, ne kemi CV, ti bili halo asni pozit, u hejtë se ke pos, edhe na trojtëm, edhe trajtum nivel, jo trajtum nivel barabar, edhe shihet që halo e mitë, edhe të kuptoj këto, edhe të mirë kuptoj, nivel të qështive teknike, po, ja, nëse flokësëm me respekt, respektit du me qenë në qëtërë. Unë po dalë në nivel qeveritar, unë po të regoj qështë qeveria. Vishtë talojnë të krynë. Po flasë nivel teknik. Po flasë qështë qeveria, do të me bo politika zhvillimore, që nuk i që paret vetëm në paga klienteliste, edhe në asfalt, ku ka korupcion shumë të nojë.